Fam Shmit Botror nuk ndalen me suksese, por as edhe me skandale. Vetëm për një set fotosh, dikush është në gjendje të rrezikoj jetën e dikush tjetër të zhvishet tërësisht. Ajo nuk ka qenë kurrë turpshme dhe kjo gjë është e dukshme. Paris Hilton ka ndarë një foto mjaft sensuale me fansat në Instagram, para se të realizoj fotosesionin e radhës. Modelja, aktorja, DJ, këngëtarja e çka do tjetër, 33 vjeçarja e grimuar dhe e veshur me dekolte, ka realizuar një selfie për të përshëndetur fansat e saj. Trashëgimtarja e hoteleve vazhdon të jetë prej femrave më të diskutuara në botë, më shumë për jetën që bën se sa për ndonjë talent. Dim sa ajo ka realizuar një fotosesion për koleksionet e reja të çantave dhe produkteve të grimit që do të dalin me firmën e saj. Rihanna ka bërë fotografi me gjarprin, ka dalë gjitha e zhveshur dhe tani punoton me peshkaqen pranë saj, në fotosesionin më të rrezikshëm deri tani. Këngëtarja ka nutuar në ujë duke bërë fotografi për numrin më të ri të revistës Harper's Bazaar, duke u treguar mjaft guximtare. Ajo ka nutuar pranë një peshkaqenit të madhe shumë gjallesave të tjera të detit dhe këngëtarja e ka quajtur këtë eksperiencë shumë gazlyese. Superylli televiziv Kim Kardashian ka shokuar sërish botën me fotografitë e reja të publikuara në kuadër të revistës Love Magazine. Ishte revista Love Magazine që ditë më parë zbuloi kopertinën ku shihej prapanica e Kim në mënyrë identike sikurse për revistën Paper. Megjithatë, brenda revistës fshihen imazhe tjera edhe më shokuese të Kim, e cila shfaqet 100% udhë nga përpara, duke treguar gjinjt dhe organin e saj seksual intim. Nuk dihet se sa është paguar Kim, por një gjë është e sigurt. Ajo sërish po sigurohet që të jetë në kryetituj të gazetave me fotot që i ka publikuar.